ka qenë komplet e deformuar dhe e manipuluar, mua më janë bërë fotomontazhe, disimit, informimit, edukimit, kulturës, etj. Një bujë tjetër që është bërë ndoshta mediatike dhe publike nga ana jote, Jacqueline, ka qenë në mes të Beogradit, ku ke shpreh, ke thënë që je më e sigurt se nuk ka shqiptar. Në fakt, unë po prisa një emision. Qysh e ke prit, do me thonë, reagimin e shoqërisë, e publikut, e debateve që janë bërë realisht rreth kësaj deklarate? Edhe ajo situatë ka qenë komplet e deformuar dhe e manipuluar. Mua më janë bërë fotomontazhe gjatë vizitës time, fotomontazhe me veshjet e mia në një emision televiziv që tregonin që unë pas kam dalur makinën në mes të rrugës, në mes të autostradës, e veshur me taka dhe me mikrofon, duke dashur të bëj foto rrugës për Serbi. Pra, një pjesë e mirë e fotove që unë kanë qenë montazhe. Në të vërtet, unë nuk e kam bërë kur një deklaratë të tillë. Këto kanë qenë mesazhe të mia, komente të marra nga Twitter im dhe të bëra bashkë me fotografinë dhe është krijuar një narracion. Në këtë narracion flitet që unë iki në Serbi sepse duat i iki shqiptarve. Pra, ka qënë komplet e stisur, e manipuluar, e shpikur, e inskenuar. Fotot e mija kanë qënë, janë bërë montazh, dhe në gjitha të dhunë të cilën unë përjetova, ishte e kotë që unë të dilja, të deklaroja dhe të thoja, kjo është e bërë nga publiku i cili mua nuk ma do të mirën. Kjo është një narracion jo i vërtet. Po të tërgoj dhe një anë tjetër. Një nga komentet kërësore që unë merja gjatë vizitës time ishe si nuk i respekton të i gratë shqiptare, sepse gjatë luftës jam përdhunuar shumë vajza dhe gra, dhe ti flet për përdhunimin e vajzave dhe grave, dhe ti e pro lirisë të gruas dhe sigurisht do të ambrosh gruan nga çdo dhunë që ajo poson. Dhe mua ajo që më bënte për të qeshur ishte se si unë në mënyrë sistematike u përdhunova nga po publiku jo një dashur për 4, 5, 6 muaj, unë përndoqa, u përndoqa fizikisht në rrugë për çka, sepse unë isha pjestare në një reality show, dhe në atë reality show kisha opinionet e mija. Pra, unë nuk përdhunova verbalisht përshka këto opinionet të mija. Dhe mua këj paradoksi ku ne në parim i duam të tjerët, por në praktik pastaj i përdhunojmë, kur ne flasim se si mbrojmë gratë tona, por në praktik pasaj e përdhunojmë vetë në gruan tonë, mua nuk më qëndronte, dhe gjithë kjo dashuri që ne e tregojmë për njëri tjetrin, po që e kemi dashuri në Facebook, apo dashuri kur luan kombëtarja, apo dashuri kur një i famshëm me origjinë shqiptare bëndo një koncert, ose arrindo një arritje botërore, atëre ne jemi të gatshëm që të përfitojmë nga arritjet e të tjerëve, që të bëjmë shqiponjën, që të ndihemi krenar që jemi shqiptar. Kur vjen puna tek pagimi taksave, dërde pjerave, tek edukata, tek mësimi abetares, mësimi gërmave, tek kultura, tek zhvillimi nga ana shoqërore dhe ekonomike e vendit tonë, ne aty na zhduket patriotizmi. Dhe ky paradoksi që ekziston dhe ky paradoksi cili mu vesh mua, me thënë të drejtën, më mërziti shumë. Jo vetëm që më mërziti, po më dha pasojat të jashtëzakonshme fizike dhe mendore.